Një dokument i gjetur brenda jahtit të braktisur në afërsit patokut ka zbuluar identitetin e pronarit. Ai është një shtetas francez i cili mbrëmjen e kaluar është shoqëruar në policinë e Lezhës për të marrë në pyetje. Prej ditësh u njoftua braktisja e jahtit në zonën e patokut, i cili deri para pak orësh ishte me pronar fantazëm, por mjetet e identifikimit të shtetasit francez, të cilat janë siguruar ekskluzivisht nga Report Televizion, zbulojnë se jahti i përket Baron Nicolas. Nicolas u shoqërua dhe u mor në pyetje nga policia e kufirit në Lezhë. Pas dëshmis, ai u la i lirë. Jahti është i imi dhe unë dalohet dhe takoj disa miq, por më pas pata probleme me karburantin. Jahti i braktisur me flamurin sloven u pa në afërsi të patokut që prej 15 tetorit dhe u mbajt në nënvëzhgim nga policia. Ky është jahti i dytë në atë zonë ku një vit më parë u gjeta i turk.